Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë akuzuar Rusinë se kanë shkelur anë pushtimin në Ukrainë. Deklarata vjen pas raporteve se mjete ushtarake ruse kanë hyrë në këtë territor. E dërguara SBS në organizatën e Kombeve të Bashkuara Samantha Power ka akuzuar Rusinë se kanë nxitur luftën në Ukrainë, ndërkohë që është folur për paqe. I dërguari rus në OKB i përgënjeshtroi akuzat duke cilësuar si propagandë. Më shumë se 4000 njerëz kanë vdekur në këtë konflikt ndërmjet ushtrisë së Ukrainës dhe rebelëve pro-rus në lindje, dhe më shumë se 1 milion njerëz janë larguar nga shtëpitë e tyre nga fillimi i konfliktit në muajin prill. Duna ka vijuar me gjithë marrëveshjet e Minskut në Bielorusi për të ndalur luftimet. Marrëdhëniet ndërmjet Rusisë dhe Perëndimit janë në nivelin e tyre më të ulët që nga fundi i luftës së ftohtë. SBA kanë thirrur një takim të Këshillit të Sigurimit të OKB-s ditën e mërkurë, njëkohë që NATO fajsoi Rusinë se ka dërguar trupa artileri dhe sistemin kundërajror për gjatë kufirit me Ukrainën. Një nga zyrtarët më të lartë të NATO-s, generali Filip Bredlov, deklaroi për gazetarët se trupat ruse të zhvendosura në Ukrainë mund të synojnë për forcimin e territoreve të separatistëve, ndërkohë që një zyrtar i Ministrisë ruse deklaroi se nuk ka prova për akuzat që bëhen nga generali amerikan Bredlov. Kriza në Ukrainë dhe lufta kundër Rusisë janë në qendër të vëmendjes së forumit organizuar në Split të Kroacisë nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Forumi mbledh sot zyrtarët qeveritarë dhe përfaqësues të industrisë së mbrojtjes dhe shihet si mundësi e madhe për diskutuar mbi zhvillimet më të fundit ndërkombëtare. Në deklaratën e NATO-s për këtë ngjarje thuhet se zhvillimet në Ukrainë, në lindjen e mesme dhe në Afrikën e Veriut e kanë vënë gatishmërinë në krye të prioriteteve të NATO-s. Kroacia i është bashkuar NATO-s në vitin 2009.